pak në edhe në Ministrinë e Mbrojtjes. Kretari Sindikatës e Pavaru të ushtarëve profesionist, Aleksandr Naskovski, akuzon Ministrinë e Mbrojtjes për ndërprejnë e pagesës e antarësimit të tyre, e cila si pas po i pengon veprime dhe organizimin e tyre sindikal. A i se kjo procedur është në kundështim me marveshin kolektive të Ministrisë të Mbrojtjes, e ligjin për mardhenjën të punës dhe konventet të në nëshkruar nga shteti me organizatën dërkomtare të punës. Ministri i Mbrojtjes deklaroi publikisht se antarësimi është ndalur nga shërbimet, domethënë departamenti i financave në Ministrinë e Mbrojtjes, por nuk tha se janë mashtruar qëllimisht nga veprimet e paligjshme të shtat punonjësve të Ministrisë së Mbrojtjes, të cilët kanë bërë një falsifikim dhe janë profacuar në mënyrë të rreme, për të përtochullas sindikata ka bërë kallzim penal pranë prokurorisë të mëlorë publike. Për këtë apelojm deri tek prokuroria themelore publike Shkup, që të reagoj shpejt dhe të shqyrtoj kallëzimet penale ndaj këtyra personave që krijuan kaos në Ministrinë e Mbrojtjes. Në lidhe me këtë rast, ka reaguar Ministri e Mbrojtjes, si pas tyre, ndërprejre a pakesës antarësimit vjen pasi janë shfashur dyshime në lidhe me përfasimin e palishëm të shtatë punjonsve të saj, të cilët akuzon për falsifikim. Këto akuza janë pareqitur pranë prokuroristë të melore publike. Ministri e shtonë se ata janë në procesin e verifikimit të antarësimit të tyre dhe nëse ata konfirmonë si antarë të regull të sindikatës, pagesa për antarësim do të vazhdoj. Në muaj në nëtorë, Ministria e Mbrojtjes është informuar se kryetari rikësaj sindikate është Zoran Pavlovski në ndërko me shkres jemi informuar se Aleksandr Naskovski formon një sindikat të re dhe në kuadrë të saj një filial të ri me të njetin emër si sindikata e më pashme dhe raporton një gjyrologari të re për organizatën sindikale me të njetin emër si një person juridik i ri. Kjo situatë krioj paqartësi dhe dyshimet e zyrtarët përgjegjës për pagesën të cilët ju drejtuan dy sindikatave me kërkesën për të konfirmuar antarësimin e tyrë. Nëse kërkeset e sindikatës nuk merën parasysh, ata pare emrojnë për protesta para qeverisë. Ndërko, Ministri e Mbrojtës ka shprehu interesin për bashkëpunimin me sindikata dhe ka njëftuar për qëllimin e një bashkimit të pes sindikatave për të përfasuar intereset e të, të punësuarve në mënyrë më të efektshme.